just turning sets from the world and ever. Hour after hour, work is never over. Working harder, making better, moving faster, makes us stronger. Mirë, do të vazhdojmë të flasim për bilbilat e vegjël të Shkodrës këndojnë dhe në fakt një ndër elementet spikas të një kompeticioni të tillë është moderimi. Dhe un kam moderatorën, po them moderuesin e këtij apo konferencier një herë një kohë do të quaj pikërisht të bilbilave, pikërisht të Alma Mehmeta, është figurë televizive, jo aktive aktualisht në televizion, por gjithsesi një personazh publik. Mirë se vjen. Mirë se gjeta. Është hera parë në login. Po, është hera parë në login. Mirë, Alma, për gjithë të interesuar ku bëhet ajo vajza që dikur prezantonte, jo shumë kohë më parë, por gjithsesi prezantonte emisionin Mirë Mëngjes në televizionin Rozafa. Çfarë po bën? Un vazhdoj të jem në televizionin Rozafa, pra, por prej një vite po punon në televizionin Rozafa, po thjesht nuk je pjesë e dukshme. Por nuk jam pjesë e dukshme për publikun, por vazhdoj punojmë bashkë edhe me programet e tjera e tjera. Por nuk e dihet, Mario, mund vi me projekte të reja. Do të flasim për këtë pjesë, por më tregoj në fillim për eksperiencën tënde në bilbilat e vegjël. Ishte edicioni i sat për ty pjesëmarrëse si moderatore? Në fakt nuk e mbaj mend, po kam prezantuar shumë edicione të bilbilave të vegjël të Shkodrës këndojnë. Ti e din që unë nuk para pëlqej të prezantoj shumë shfaqje, festivale, përgjithsisht i selektoj. Nuk e ke shumë me ratë këtë pjesë. I selektoj, por bilbilat e vegjël, sidomos këtë vit, më pëlqen shumë dhe sa herë që zoti Kujtim Alia më ka bërë ftesën, përveç një 2-3 rasteve që s'kam mundur të jem prezent, e kam pranuar me shumë tëtsi. Jo, jo, e kam pranuar me shumë tëtsi. Sa ishte bonusi financiar? Këto gjëra nuk flitën në ekran. Në loginit. Ju e dini që bilbilat e vegjël të Shkodrës këndojnë dhe po e them ju e dini publikut, janë pothuajse një traditë edhe në televizionin Rozafa, që do të thotë ne bile sponsorizojmë e ndihmojmë që bilbilat e vegjël të dalë sa më mirë, se për hir të vërtetës është një bashkëpunim i mirë, duhet thënë ndërmjet palëve. Me televizionin Rozafa një bashkëpunim shumë i mirë, por nuk mbështetet atë sa duhet nga institucionet që duhet ta mbështesin. A mund të thuhet që ky është një nga problemet e kompeticionit? Absolutisht po, mbase organizatorët nuk e thonë, sepse e dinë edhe më mirë se sa vështirësi kanë, po unë si një person jashtë qendrës kulturore të fëmijëve, mendoj se duhet të mbështetet më shumë. Sigurisht është mbështetur nga Bashkia Shkodër, nga Drejtoria Arsimore, nga shkollat nëntëvjeçare të këtij qyteti, por duhet të ketë një mbështetje më të madhe se disa punojnë. Mjaft tani se kam shumë pyetje dhe për më tepër kam shumë e di që filluar punën. 10 orë madje po më thoshte ullëheci artistik, duhet të pyes ti patë një rol të dyfisht Alma këtë vit që patë edhe si moderator por edhe antar e juri edhe vitin e kaluar. Po, më fol pak për këtë pjesë. A ishte e vështirë ti bëje të dyja në të njëjtën kohë dhe ku qëndron të vështirësia më e madhe? Tek cili rol po themi? Sigurisht si antar e juri, sepse prezantimi për mua... Se kam përshtypjen që thonë është bukur të jesh në juri, se vetëm do të vlerësosh, asë gjë më tepër. Ashtë të thonë, po tani që unë e kam provuar, sidomos ti jesh pjesë e një jurie shumë profesioniste në fushën e muzikës, sepse unë nuk jam pjesë asaj fushës, sigurisht veshi im është shumë modest, bukurën e dallon çdo kush, por jam munduar që t'jem shumë... Në objektive, në gjykim, në perspektivën tënde, në këndvështrimin tënde, ishin fituesit vërtet ata që e meritonin edhe në gjykimin tënd të fitonin? Dëgjoj, për mua fituesit asnjëherë nuk duhet të diskutohen, por sigurisht si çdo kompeticion ka diskutimet e tij, ne flasim për Eurovisionin që bëhet votim. Sigurisht, merr me shumë vëmendje bilat e vegjël të Shkodrës këndojnë, por them që janë vlerësuar fëmijë që këndojnë mirë, shumë mirë, dhe jam e sigurt që disa prej tyre do i shohim në skena shqiptare. Është absolutisht në skena kombëtare. Sa pikë ju dhe fituesët e natës së tretë, Arseldit dhe Martinës në gjykimin tënd? Nuk e dini se të kanë thënë që juria nuk mund të diskutoj pikët në publik. As në login nuk na thua dot, nuk të korruptojmë dot në këtë aspekt. Unë kam kërkuar ndjesë në bilbilat e vegjël të Shkodrës që dojnë aty me publik gjatë moderimit, ku natën e 2 dhe 3, unë e thashtë se kush ka qenë i preferuar im. Kështu që unë e kam thënë. Natën e 3 ka qenë fituesi që qenë pjesëmarrës, i preferuar im, që e kam shprehur që në fillim, deri në fund të kompeticionit, që është i preferuar im, por janë votuar shumë fëmijë në base me të njëjtat pikë. Bukur. Shkëputemi për pak nga bilbilat dhe flasim për pjesën tënde, po themi, televizionit, televizive. Ka qenë një zgjedhje e jo, po, patjetër. Që shkëputem me lejo, vetëm falenderoj shumë zotin Kujtim Alia dhe qendrën kulturore të fëmijëve, se e meritojnë dhe bëjnë një punë shumë të mirë, por
duhet të ketë shumë mbështetje që dalë puna dhe më mirë. Pa tjetër, tek mbështetja mbetemi për sëri. Mirë, flasim për pjesën e televizion. Ishte zgjedhja jote për të tërhequr? Dëgjo, unë nuk jam tërhequr, vazhdoj dhe punoj në prapaskej nga ekrani. Nga ekrani. Po, duke qenë se jam angazhuar edhe në një profesion tjetër që është profesioni im tashmë. Po, që është? Ekonomiste. Pra Alma përveç se bën moderim, por është edhe ekonomiste, bën fatura. Po pra, po merr kohë televizioni. Vendos gjoba, Mario, ti e di që unë vendos gjoba. Se themi edhe për shikues. Por merr kohë televizioni, ti më mirë se kushdo se ke një nga programet që është shumë rinor, shumë i ndjekur, sa do që duket që ke kohë për ta bërë, kërkon gjaj impenjim. Gjysmën e ditës më ndonë këtë doftosh dhe gjysmën tjetër do merresh me ftuarit. Të mungon televizioni, televizioni për para shikueze, flasim. Dhe që unë gjatë kësaj periudhe sigurisht kam prezentuar edhe spektakle tjera në Tiranë, në Shkodër, por në televizion jo. Në muajt e parë mu dukte sikur nuk me mungon të kisha ko më shumë. Ndjenja liris. O, sa mirë, sa më nera. Po jo, realisht jam suar në ekran që 16-17 vjeqë. Shumë vite, oke, me këtë rrasë mos i thuaj numre e vite. Jo, s'po them, po vite shumë. Bukur. Ama s'po do një 20 vite. E ke kompleks të thuash moshën, a? Jo, nëse kam fare kompleks të thuaj moshën. Po s'po them. Më thuaj në gjitha këtë karrierë, po themi, shumë vjeqare. Cili nga emisionet të kam bedur më tepër në mëndje, nga ato që ke moderuar dhe ke realizuar? Dëgjo, e di se e kam të vështirë këtë pjesë, se realisht, jo, mund të bëj një përzgjedhje, realisht kam prezentuar në televizionin Rozafa gati, po themi, çdo format që ka vjuar për jetë parë. Ti ke qenë edhe pjesë e televizionit të tjera, kështu që në këtë karrierë ka patur shumë emisione. Po, po, në televizionin Rozafa kam prezentuar emisionet e mija, po themi, tamam me kozgjatje, të madhe, kështu që kam prezentuar, po thuaj se çdo emision që ka filluar si format për herë të parë, përveç emisionit Mirë Mëngjes, që ka lindur bashkë me televizionin Rozafa, sigurisht në atë kohë një shafë një emisionin më fare i vogël. I vjetër i televizionit, po. Emisionet tjera, po thuaj, emisioni muzikor, dikur, pra këtë format, por sigurisht me tjera rubrika se ka qënë dikur. A ke menduar rikthimin në televizion, në një të ardhme të shpejt në ndoshta? Dëgjoj, unë këtë nuk e di, sepse ti e din që unë parapëlqej një emision i cili është nga fillimi, po themi në fund, me i mirë detajuar, me projekte. Nëse po, nëse ndoll, me çfarë lloj formati mund të vi? Dëgjoj, unë kam pëlqyer shumë personalisht formati, një ndër emisionet që është transmetuar në televizionin Rozafa, që ka nisur për herë të parë me mua si moderatore dhe autore, është Pasditja Juaj. Ka pëlqyer si format, sepse ke gjithmonë të bësh me tëftuar gjatë gjithkohës, dhe jo një apo dy. Shumë soft, është kanë gjyra, po themi. Dhe të jep mundësinë për të diskutuar për shumë tema, edhe më përshtati shumë, duke qenë se mu më pëlqen edhe arti, edhe politika, edhe pak sporti, më ka dhenë mundësinë që t'i shfaqë gjitha këto, por është pak i vështirë. Sepse në çdo mision ti duhet kesh paktën 4 të ftuar, bëjmë 8 të ftuar në javë. Mario flet me Armen. Është një bezim më vete. Po, më ka ndonë që ftuarit flasin me njëri tjetrin, hajde menaxhoj. Si menaxhohet në këtë rast? Çfarë ndodh? Deri 30 sekonda para se të fillojë emisioni, një pjesë ftuarës doshin hyrë në studio, por në fund un ma ndodhin edhe në këtë rast. Mirë, janë çën studio dhe janë treguar shumë. A mund të jetë një rikthim i shpejt apo nuk është i përcaktuar? Të nuk e di, nuk e di për shkak të angazhimeve të mia të tjera dhe personale. Cili ka qenë emisioni më lollës për ty? Më i lollshëm. Më lollshëm, po mund të them Mirë Mëngjesi, nga që është zgjimi shumë herët. Për shkak të zgjimit të herë, okay. Është zgjimi shumë herët. Si ke raporti me zgjimin në Mirë Mëngjesi? Më ka mësuar që të zgjohen herët. Faleminderit, këto ja di Mirë Mëngjesit. Por është zgjimi shumë herët dhe kontakti me publikun shumë herët. Do të thënë ti në 7:30 mëngjesit duhet të jesh kështu, gjithë energjitë, flasësh, përshëndetje mirë se erdhe, etj, etj. Edhe të merresh edhe me të ftuarit që në 7 të mëngjesit. Cili ka qenë i ftuari më i bezdisshëm që ke patur? Hajde tani, nxjerrja me emër. Nuk mund ta them me emër, por po e them me profesion, por me siguri nëse po më ndjek e din se kush është shkrimtar. Domethënë është koshient edhe vet i ftuar që ka qenë i mërzitshëm? I mërzitshëm, ndoshta më shumë më mërziti se sa i mërzitshëm. Por e përgjithësisht indicie edhe ne që ta kuptojmë se u bë i mërzitshëm.
e para kishte pak këto tendencat, se ti e din që kur ke të ftuar live, pak minuta ti marrun ty, e pak minuta mi mërti mu, se këto ndonë në transmitim live, në gjithë botën, nëse hinë dhe ledzojnë. Dhe kur ndonë që të jetë moderator të televizionit Rozafe që nuk të lënë të flasësh. Se me kalove 5 minuta më shumë të ftuarin tjetër, e artikulova i fitha, jo po shiko, kur s'me more vesh me jetash, dhe gjoha, do hysh apo... Mund vazhdojsh. Ka ndodhur raste të tilla për shkakun që kanë qenë pranë nisjes së transmetimit dhe ndërkohë i ftuari ka ndryshuar mendim. Për arsye të ndryshme, ndoshta. Jo, ketë raste që mbase të ftuarit që vinin për shkak një qytet tjetër, trafiku etj etj ose kanë ardhur me vonesë, vonesa, ose kanë mundur të kapin, pa të janë të mirë kuptuar, por gjithsesi kanë pas një marrëdhënie shumë të mirë me të ftuarit. E nëse do të pyesë për personazhin më të dashur tëndin që ke intervistuar, tani nuk... mund të jenë shumë, e kuptoj, sepse sigurisht janë, gjithë jo të vite shumë, pa tjetër. Janë shumë, po kam që kalojnë qindra. Por njëri që të kalojnë më te, për po themi mbresa pozitive. Jo, mua për shumë më shumë kalan mbresa, po themi këta artistët këngëtarë, sepse pjesa tjetër janë qikë më të moderuar, për gjithësisht ato kanë tendenze për bërë vipin. A flirtojnë këngëtarët pasi përfundon një intervist? Po edhe mundet. Po ti për shkak të ka ngacmuar ndonjë këngëtar e femër? Plot, ndollin. Jo, s'po them gjitha tani se duhet të tregojmë çik modest, po ne bëj një pyetje tani se un kur shoh kamerën ja, flas në gjuhën ja, letrare. Ja, duhet të intervistoj. A mund flas në gegnisht? Gegnisht djalë, se ulova. Okej. Okay. Duket sikur po prezantoj un. Prandaj, mirë, jemi drejt fundit në fakt. Okay. Alma, po un dua të di edhe diçka mbi stilin ton të jetës në përgjithësi. Si është një ditë për ty? Një ditë e zakonshme, po themi. Në sa fillon dita e Almës? Po në 7 mjesit është gjimi. Në 7 të mëngjesit, po. Po, përgjithsisht pasaj përgatitje të mjesit, sa kohë të merr puna? Puna gjatë ditës, 8 orë. Okej, çfarë bën pasaj? Si organizon ditën? Ti si një person i televizionit, shikon televizion apo i ke rënë vizën, po themi? I ke vënë vizën. Shikoj televizion sigurisht, si gjithë tjerët, po në mënyrë shumë selektive, më pëlqejnë shumë programet politike. Por sot janë bërë. Mos do të thotë që Alma në të ardhmen mund të jetë ndoshta e shkëputur nga televizori për t'u dedikuar politikës? Jo, nuk besoj, por nuk mund të jetë kjo. Okay. Jo, nuk e diet. Never say never në këtë rast. Nuk besoj, po jo, më kanë pëlqyer deri vonë, po tani janë bërë kaq të rrëmujshme sa është e vështirë edhe për t'i ndjekur edhe mënyra se si artikulojnë është shumë e bezdisshme për ne publikun, po themi. Sa kafe pin gjatë ditës për shembull? Atëherë kafen si kafe është një mënyrë rutine, nuk e konsumoj. Jo, okay. kafe, po në lokal për të pirë. Unë bëja një nga ato pyetjet që bëhen random në Instagram, sa kafe konsumoj, kishte nga ata që thonin 13 kafe, por kishte edhe nga ata që thonin 0 në 4 orë, kështu që jo, okay, 13 janë të ekzageruar. Prandaj të bëhesh për as mos vish në misionin tënd, as mos bësh asgjë. Ç'do të bëje ti në këtë orë po të mos vije? Në këtë orë do kisha pak minuta përpara do isha duke shkuar në shtëpi pas punës. Duke u shlodhur sigurisht. Deri sa vazhdon dita jote jashtë e qëndrimit? Po varet pasaj edhe për shkak çfarë emisione shketi, çfarë duhet të diskutojmë për emisionin tënd. Të falenderoj mirë. Un jam i njohur këtu në televizionin Rozafe që e shkel kohën dhe në përgjithësi edhe sot e pranoj bëj një mea culpa, e kisha programuar për pak minuta hapësirën e bitbilave të vegjë, por jo, është një kompeticion me shumë rëndësi dhe i duhet dhënë vëmendje. Unë Alma të falenderoj, sepse ishte një rikthim për ty në studion përpara pikërisht prej një viti e çan studio televizive nuk kam qenë, edhe pse ftesat nuk kam qenë. Ne promovojmë të jesh ftuar në televizionin ku edhe punon. Po pra. Kjo është edhe më e bukur. Kisha kaq vështirë të komunikoja me ty o Zot. dhe ta mendosh se kisha dy javë që e programoja apo edhe më tepër Alpin dhe ndërkohë që më thoshte jo po sot, jo po nesër, jo po pas nesër dhe ja po dola. Po mirë se bilbilat s'kishte, se s'kisha ku të ikja tani. Më mirë vonë se sa kurrë në fakt. S'kisha ku të shkoja. Mirë, të falenderoj edhe një herë Alma. Faleminderit për gëzimin për emisionin, edhe sot shumë i këndshëm fëmijët pëlqyen. Ishin të mrekullueshëm, nuk kam fjalë më tepër për të thënë. Ndërkohë unë dua t'i falenderoj të gjithë miqtë dhe shpresoj ta keni kaluar bukur e do ishim një shoqëri e këndshme për ju. Tu ka përfunduar logini, nesër surpriza të reja. Kaloni bukur.